duhen larë përpara organet gjenitale të përparshme, vulva, dhe më pas dora duhet të shkojë në rektum, sepse gjithë zona rektale ka disa bakterie, siç është shesheria coli, proteus vulgaris etj. Janë disa bakterie të cilat nëse ti me dorë lan përpara zonën e rektale dhe më pas atë dorë kalon për të larë organet gjenitale, atëherë këto kalojnë dhe futen në vagin, duke dhënë infeksione nga më të ndryshmet. Pra mënyra e larjes e organeve gjenitale është një nga shkaqet e lindjes së infeksioneve. Shpeshherë, sepse për të trajtuar një infeksion vaginal, neve duhet bëjmë dy ekzaminime kryesore, dy analiza kryesore, që është sekrecioni vaginal, pra për ta parë me mikroskop sekrecioni vaginal, dhe së dyti kultura e sekrecioneve vaginale ose mbjellja në gjuhën popullore për të treguar shkakun, kush është, dhe sigurisht për të përcaktuar dhe trajtimin që do të jetë më efikas. Çfarë ndodh në këtë rast? Në këtë rast neve vëmre që shpeshherë dalin me proteus, dalin me shesheria coli dhe gratë thonë pse, ku e morëm, si e morëm ne këtë infeksion, nga na ndodhi, bile shpeshherë janë edhe të paditura, mos vallë transmetohet me raporte seksuale. Në të vërtet, në këtë rast, në të vërtet, ato nuk kanë bërë atë që quhet higjienën e tyre ashtu siç duhet.